Nëse ka diçka që është bërë virale dhe vazhdon pas ka shumë vitesh të qarkullojë në TikTok dhe kudo rrjetet sociale, është biseda jote dhe arsyetimi yt rreth fshatrave. Përveç emrave të fshatrave, çfarë nuk kupton tjetër në Shqipëri dhe Kosovë? Çfarë nuk bën sens për ty? Një ditë duke shkuar në Selanik me nusën time, ai polici kufitar grek e pa pasaportën time suedeze, po mi lajm, ju duk disi dyshoj që duhet jem shqiptar. Edhe ma bëri anglisht, tha, çfarë do thot e emri jot? I thash emri im në greqisht do thot Karaçipidis. A kupton, edhe ai ngeli, pastaj, po ka emra grek të tillë, do më thonë Karaçipidis, ka emra që unë shokohem a ke dëgju, emër Gjylfikar, e Gjylfikare, e di që ka. Jo. E po, ka, kurve lesh, lishi kurve, speqin, emër Sunqin, imagino, ai ka dalë për mu, Sunqin, pastaj e ke emrin Grupqin të tetova atje, e, Muqi Bab, Muqi Verc, Karaçiv, Lukar, dhe më thonë, e, popull ma pornografik, në botë në kaseni. Plus, kish dalë, për hirë të vërtetës, më smia humbë autorsi në nusës time. Një ditë isha në punë dhe më vjen një foto me një mesazh, me një shoqen e saj, kishin zbuluar atje një fshat të Preshejva, dikon Preshejv me Medveç Bujanovc, ishte Çukar, në rëmenan, do thotë unë habitem, kur i shoh këta emra, Ulqen, e tjera, e tjera. Kështu si kam vune, por edhe emrat, shikojte si kemi ne Pela, Dallavera, emra ma të qudit shëmë botë se ne në bjemra s'ka, po që të bajsh?